Kjo është skena e filmit Një emër midis njerëzve, shfaqur në vitin 1983, që tenton të rindërtoi atentatin ndaj politikanit Avni Rustemi, të fiksuar në histori rreth 60 vjet më parë, në 20 prill të vitit 1924. Avni Rustemi u qëllua nga pas shpine me një plumb të vetëm. I plagosur, ai nxori pistoletën dhe qëlloi 6 herë në drejtim të atentatorit, por i pa ekuilibruar për shkak të dëmtimit, nuk e shenjestron. Vdekja e Avni Rustemit, 2 ditë më pas në spitalin e Tiranës, do të jepte krah opozitës politike të kohës. Ngjarja do të shkaktonte trazira dhe revolta në të gjithë vendin, kurorëzimi të cilave, në arkun e më pak se 2 muajve, do të shpartalonte shtetin e brisht shqiptar. Kundështari më i fortë i revoltës, Ahmet Zogu, i emëruar komandanti i forcave qeveritare për veriun, shtrëngohet të largohet i jashtë vendit, ndërsa qeverisës apo formuar të Ilias Vrionit, i mbetet vetëm të japë dorëheqjen. Në këtë mënyrë, si në asnjë rast të ngjashëm në historinë e Shqipërisë, vrasja e një politikani krijoi kushtet për të sjellë në pushtet opozitën. Në skenë shfaqet qeveria e Fanolit, një zhvillim që më pas do të konsiderohej nga historiografia, kryesisht e epokës komuniste, si revolucioni demokratiko-borgjez i Qeshorit. Por si rodhën ngjarjet deri në këtë pikë? Si ja kishte dalë mban studenti i panjohur Avni Rustemi, i përifamshëm si autor i vrasjes së Esat Pasha Toptanit, që në më pak se 4 vite të kishte staturën e një personazhi për shkak të vrasjes së të cilit duhet të provokojë një revolucion? Le të kthehemi pak vite pas në histori. Në fund të vitit 1920, rreth 6 muaj pas vrasjes së Esat Pasha Toptanit, i shpallur i pafajshëm nga gjykata franceze, Avni Rustemi u kthye në Shqipëri, ku u prit si hero. Nuk është e njohur nëse ideja ka qenë e tij apo e dikujt tjetër. Ajo që dihet është se Avni Rustemi nuk e la të shkonte dëm, kur rroku në mendje popularitetin e fituar. Jam krenar. Që ndodhe midis djalis vlënjate. Duke pasur të qartë qëllimin final, ai nis të krijojë një grupim të ri politik, duke mbledhur rreth vetes kryesisht të rinjt, por edhe administratën dhe shtresat e mesme të popullsisë. Për këtë qëllim ndërmerr një udhtim në të gjithë vendin, duke i bashkuar grupet në Vlorë në një shoqat që fillimisht u quajt Atdheu. Në kujtimet e veta, Karl Gurakuqi, një nga bashkëpunëtorët e afërt, e përshkruan me këto fjalë iniciativën e Avni Rustemit. I ri ishte Avniu, por edhe pak ambicioz, pa të vënë program me bat diçka për Shqipërinë. Si hap i parë, mendoi Shkreti, duhet ishte bashkimi i rinis. Për me quen në vend këtë qëllim të nalt, ju suoll qyteteve të Shqipërisë dhe me fjalë zjarta u ambushi mendjen shoqënive që dërgoheshin lor përfaqësuesit e vet në një kongres, ku do të bisedohej shkrimi e tyre në një federatë madhe, me një qendër të përgjithshme e një program të hapët. Ndërsa thelbi i propagandës ishte do nisim një epokë të re duke goditur dhe hedhur tej feudalizmin, saktësisht e njëjta deviz që justifikoi edhe vrasjen e Esat Pasha Toptanit. Ato dhe u kërkon sakrifica. E sakrifica me madhe dhe me zorshme është jo vetëm në sheshin e betejës, por ajo që betë në fushin e ideve, duke kundërshtuar idetë vjetra dhe të mykura. Shpejt lëvizja thith një grup të zgjeruar mbështetësish në të gjithë vendin. Madje influenca e ideve të Avni Rustemit depërtoi edhe në veri, duke bërë për vete Bajram Curin, Hasan Prishtinën, Bedri Pejanin, Patër Gjergj Fishtën e të tjerë. Ne do të përpiqemi për një bashkim të plot kombëtar,
do të ndërtojmë bashk programe të kthjellta dhe të ndritshme për të shtuar prestigjin jetës sonë shoqërore. Federata nxit aktivitetet shumëta kundër nesh. Artikujt e Avni Rustemi dhe Talim Çelës po prishin mendin e bujkut. Në vitin 1922, shoqata kishte deg në të gjithë Shqipërinë, ndërsa propaganda drejtohej kundër bejlerëve duke shpalosur edhe idenë një reforme agrare. Fillimisht shoqëria financohej nga qeveria, por në vitin 1922, kryeministri Xhafer Ypi, i informuar se shoqata e Avni Rustemit kishte qëllime politike, i ndërpret subvencionet. Ju po përpiqeni të prishni mendjen e popullit. Keni ngritur deg të kësaj shoqërie në çdo qytet. Këtë e pranon? Po, ato janë shoqëri kulturore. Unë mendoj se duhet t'i hiqni një dorë nga këto marrëzira. Ju gënjen mendja nga brohorima dhe prekraja që u japin disa njerëz që nuk kanë asgjë në dorë. Ato janë shoqëri të rrezikshme. Ju e keni në dorë programin tonë. Këtu thuhet që ne do të përpiqemi të ngremi bibliotekë kombëtare, një muze nacional, një bankë qendrore, që të mos i shtrim dorën të tjerëve për hua, për gjendjen e mirë të bujkut. Vallë, këto i quani të rrezikshme ju? Në dhjetor të vitit 1923, Avni Rustemi, i bashkuar me opozitën e kohës, hedh kandidaturën për në zgjedhjet për kuvendin kushtetues. Sipas dokumenteve të kohës, ai garon në dy zona, në vendlindje, pra në zonën e Gjirokastrës, ku për habi humbet, por edhe në prefekturën e Kosovës, ku përfshihen edhe Kuksi me Rrethinat. Ja edhe tabela e rezultateve në këtë zonë e përpiluar nga Komisioni i Shqyrtimit të Mandateve. Si që shihet, Avni Rustemi nuk ka marrë asnjë vot në Has dhe në Bunjaj, por e ka pasur Kutin me plot 77 vota në Lum. Në këtë kohë është folur se Kutia e Lumës ishte mbushur me vota për Avniu në mënyrë të paligjshme me ndërhyrjen e mikut të tij Bajram Curri, dhe nuk e kanë thënë kot se historia përsëritet. Pas përfundimit të zgjedhjeve, rezultoi se asnjë nga partit nuk kishte shumicën, kështu që për të formuar qeverinë e re, duheshin bërë alianca. Ahmet Zogu, në këtë kohë kryeministër në detyrë, arrin të siguroi aliancë me grupin e Ilias Vrionit. Por opozita nga ana tjetër, nuk ishte për një vazhdim të pushtetit Ahmet Zogut. Pikërisht, këto zhvillime sjellin më 23 shkurt 1924 edhe atentatin ndaj Ahmet Zogut, realizuar në ambientet e kuvendit. Këto janë sekuenca të filmit Zotëria i fundit i Ballkanit, të regjisorit francez Michel Favart, shfaqur për herë të parë në 2005 si bashkëprodhim i disa vendeve europiane. Në këtë version të shfaqur për publikun grek, momenti i atentatit ndaj Ahmet Zogut ka disa element që i parafrohen të vërtetës. Καθίστε! Θέλει κανείς άλλος να δοκιμάσει, κύριε βουλευτές, ή τώρα ή ποτέ. Njeriu që qëlloi në shkallët e parlamentit mbi Ahmet Zogun, quhej Beqir Valteri dhe vinte nga Mati. Në kujtimet e veta, botuesi i gazetës Drita në Gjirokastër, Veli Hashorva, që ka qenë i pranishëm në sallën e kuvendit, e përshkruan kështu atentatin ndaj Ahmet Zogut. Nuk shkoi shumë dhe një pushk krisi përjashta në sallon. Pas një 2 minutash në sallën e parlamentit, hyri i zverdhur në fytyrë Ahmet Zogu. Me të shpejt, u kthye nga salloni jashtëm, qiti koburen dhe e zbrazi një 2 herë kotë. Pastaj u mor vesh se një djalë i ri i quajtur Beqir Valteri, kur Zogu ngjiti shkallët, e qelloi nga sipër, por nuk e vrau dot. Zogu shpëtoi me një plagë të vogël. Por edhe më interesant
është pasqyrimi i ngjarjes në proces verbalin e seancës së kuvendit të së shtunës 23 shkurt 1924 ora 2:30 pas dreke. Ndihen dy pushk të qituna për para salës së asambles e mandej hyn Zoti Ahmet Zogu i plagosum e ullet në një karig të tryeza e sekretaris. Mledhja për një kohë të shkurtër pushon e mandej prap vion në nënkryesin e Ilias Vrionit. Në vazhdim deputetët vendosin se si do të veprojnë me atentatorin, që i mbyllur në banjën e kuvendit, refuzon të dorëzohet. Kryetari Ilias Vrioni propozon që të formohet një komision nga kuvendi, që të bisedoj me atentatorin. Ndërsa Ahmet Zogu i plagosur ka thënë: Zotni kryetar, këto janë sende që ndodhin shpesh dhe kudo, e prandaj, puna të merret me gjak të ftoht. Shpejt do të mësoj se atentati ndaj Ahmet Zogut ishte vepër Avni Rustemit dhe e opozitës, ndërsa qëllimi ishte politik. Me vrasjen e Zogut dhe friksimin e të tjerve, opozita shkonte shumë pranë marrjes së pushtetit. Në kujtimet e veta, gazetari Veli Hashorva shkruan se Avni Rustemi ja kishte pohuar synimin për të vrarë Ahmet Zogun. Avniu një ditë më pat thënë, po të mos kisha vrarë sa toptanin, vetë do t'ja drejtoja koburen Ahmet Zogu. Një vrasje të dytë nuk e dëshironte që të mos quhej vrasës profesionist. Kështu, ndoshta inspiroi Bekir Valterin, i cili nuk doli i Zotit ta qëllonte Zogun në zemër. Ndërsa e qeren Vlora, një personalitet i njohur, diplomat, politikan, shkrimtar dhe historian, i zgjedhur deputet në vitin 1924, në kujtimet e tij e paraqet më të plot situatën. Nuk shkoj shumë dhe kjo politike pa përgjeshme u kthye edhe kundër Ahmet Zogut vet. Si vegël për këtë, demokratët përdorën djaloshin ekstravagant Matian Bekir Valterin. Këtë të ri ata e përpunuan për një kohë të gjatë, dërsa i pranoj të avras mirëbërsin e ti, Ahmet Zogun, njeriun që para dy vjetësh, me parat e veta, e kishte quar për studime në Itali. Grupi i vrasësve demokrat, ja besoj Qirakun Bekir Valteri, mjeshtri të vjetër Avni Rustemi për ta shkolluar. Ditë për ditë, në një vënd jashtë Tiranës e në pranit të disa krerve, zhvilloheshin ushtrime për qitje, si që pohoj me vonë atentatorë. Kur u stërvit aq sa të besohej se mund të qëllonte për vdekje një njeri në largësi 25 metra, ai u quajti aftë për të kryer vrasjen e tij atë detare. Por edhe pse nuk arriti të nxirrte Ahmet Zogun nga loja me anë të plumbave, opozita nuk ndalet në qëllimin e vet. Vetëm një ditë më pas, më 24 shkurt 1924, Ilias Vrioni, aleati kryesori Ahmet Zogut, merr një letër kërcënuese të cilën e lexon edhe në sallën e kuvendit. Zoti Ilias, porositeni seriozisht që Ahmet Zogun mos ta pranoni në asnjë qeveri, se përndryshe jeta juaj është në rrezik. Oficerët e rinj janë betue për me çfaros gjithsesi Ahmedistët tradhtar. Zoti dhe ushtria kombëtare janë me na. Tiran, më 24 shkurt 1924. Shoqnia, dora e kuqe. Pra, edhe pas atentatit që solli plagosjen e Ahmet Zogut, opozita nuk i ndërpret aksionet e paligjshme me qëllim marrjen e pushtetit. Ndërkohë Ahmet Zogu i ngujuar në shtëpi, e mëson shumë shpejt se kush fshihej pas dorasit 17 vjeçar Bekir Valteri. E qeren Vlora shkruan në kujtimet e ti se Zogu ishte treguar tepër i zgjuar, a i nuk ishte lejuar që atentatorit Bekir Valteri t'i prekej asnjë qime floku nga gjandarët. E kishte marrë vet në pyetje duke kërkuar se përse donte ta vriste. Bekir Valteri ja kishte treguar të gjitha, pa fshehur asgjë. Për këtë ju fal jeta dhe u trajtua mirë gjatë kohës që qëndroi burgosur në kazermën e rojeve të parlamentit.
Pra Ahmet Zogu e kishte pasur tepër të qartë skenën dhe prapaskenën e atentatit. Pas kësaj ngjarje e qëndronte opozita, ndërsa nxitësi kryesor i atentatit kishte qenë vet Avnir Rustemi. Gjithsesi, gjatë marrjes në pyetje nga hetuesit, vet Zogu nuk ishte përmendur asnjë nga emrat e organizatorëve të atentatit. Kishte thënë vetëm dy fraza. Unë nuk akuzoj njeri. Ju duhet të hetoni se me cilin shoqëroi vrasësi. Nga ana tjetër, Avnir Rustemi e kishte ndjerë, ose ja kishin thënë, se tashmë Zogu mund të hakmerrej. Kështu që ai largohet nga Tirana, madje nis procedurat për të marrë një vizë amerikane me qëllim që të largohej fare nga Shqipëria. Zotë Rishit, Avnir Rustemi në paraqit vetë me një kërkesë. Çfarë? Kërkon të largohet nga Shqipëria për disa kohë. Ja dokumenta tuja, mund të nisi një kur të dëshironi. Avnir Rustemi ishte shfaqur në Tiranë më 20 prill të vitit 1924, vetëm me qëllimin për të plotësuar procedurat e vizës, por kundërshtarët nuk e humbin në rastin. Karl Gurakuqi, sekretari përgjithshëm i Federatës Adheu dhe njëkohësisht mik i Avnir Rustemit, në kujtimet e tij ka shkruar se më 20 prill të vitit 1924, deri pak momente përpara atentatit, kishte qenë bashkë me Avniun. Ja si e ka përshkruar ai ngjarjen. Atentati kundra Zogut i datës 23 shkurt 1924, si mbas mendësisë shqiptare, nuk mund rrinte i pashpaguem. Dikush e armatosi dorën e mullisit qiros Tiranës për me vra Avnir Rustemin, kryetari shoqatës Bashkimi, që dyshohej se kishte qenë shtytësi i parë i atentatit në parlament. Ishte dita e dytë e Pashkëve, 20 prill 1924. Avniu kishte ardhur me ba urimet e rasës. Dola prej shpije bashkë me te e me Mati Logorecin, edhe ky i ardhun për urime. Avniu ishte drejtue te Hoxha Kadriu, por sa mbërriti te dera e shtëpisë Hoxha Kadriut, e qelluan tre plumba të shtime nga mullisi, që i kishte ndenjë në prit pas murit vorezave. Avniu urxue për dhe, pastaj u çuë në gjunj, shtini në vrasin, por ky kam te lehta e faqe e bardh. Bani bisht e u zhduk ka rruga e Bamit. Ndërsa e qerem Vlora, e sill në këtë formë atentatin ndaj Avnir Rustemit. Ahmet Zogu e dinte kush ishin organizatorët. Ai pajtoi një njerëz në Tiranë, që kishte marrë prej vitesh me qira një mulli bloje nga Esat Pasha, njëherësh edhe vetë Esatist i njohur, i cili qelloi me revolver dhe plagosi rënd Avnir Rustemin, vrasin e Esat Pash Toptanit dhe nxitësin kryesor të atentatit kundër Zogut. I plagosur i vdiq 2 ditë më vonë në spitalin e Tiranës. Ky kishte qenë një akt i shkëlqyer hakmarrjeje, që jo vetëm përputhej me rregullat e kodit të vendetës shqiptare, por bënte edhe një shërbim tjetër. Pajtonte dy rryma politike, esatizmin dhe ahmetizmin, deri atëherë të ndara. Për atentatin ndaj Avnir Rustemit, hetimi siguroi të paktën 4 dëshmitarë që i drejtuan gishtin mullisit Isuf Reçi, njëri i afërt me familjen Toptani. Por edhe vet Avniut, në shtratin e vdekjes, i është marrë një dëshmi. Ja fjalet e tij. Kur arritëm afër furit të Kukaleshit që ndodhet në varrezat e Pashës, takuam Hoxha Kadriun. Në një rast që u përshëndeta me të, një person i panjohur mu afrua dhe më zbrazi pushk pas krahut dhe iku. Për shkak të trazirave të nisura pas vrasjes Avnir Rustemit, hetimi nuk arriti në ndonjë rezultat të dukshëm. Por edhe pas marrjes së pushtetit nga opozita dhe rihapjes së hetimit, sërish rezultatet ishin të papërfillshme. Dy policët që u gjendën në vendngjarje u morën të pandehur nën akuzën e shpërdorimit të detyrës, si dhe u arrestua pa ndonjë akuzë bindëse Xhemal Osman Herri, një mik i vrasësit Isuf Reçi. Si përfundim analizat e bashkohësve dhe studiuesve vijnë në një linjë të përbashkët. Avnir Rustemi u vra në formë hakmarrje për vrasjen e Esat Pash Toptanit në Paris. Për atentatin ndaj Ahmet Zogut në parlament, si dhe për vrasjen e një nipi të Esat Toptanit në Vlorë.
Opozita organizoi një ceremoni varrimi madhështore për Avni Rustemin. Në datën 28 prill, trupi i tij u mbart nga Tirana për në Vlorë me anije, ndërsa lamtumira e fundit ju dha më 30 prill 1924. Vrasja e Avni Rustemit ishte si një dhuratë e rënë nga qielli dhe u shfrytëzua deri në fund nga opozita për të marrë pushtetin. Ja si e përshkruan situatën e krijuar në kujtimet e tij e qerem Vlora. Si pasojë manipulimeve të Partisë Demokratike, në Tiranë po bëheshin 6 javë pa arritur të formohej një qeveri. Si kërpudha të helmuara në një moçal, shpërthenin intrigat e grupeve dhe të partive, Dora e Kuqe dhe e Zezë, Organizata Bashkimi dhe organizata të tjera revolucionare, anarkike e më të shumtën qesharake që mbillnin vetëm kaos. Këshilli i Regjencës dhe shumica asambles, gjatë një periude qetësie relative, u përpoqën të kalojnë kandidaturën e Ilias Bej Vrionit për kryeministër. Por Dora e Zezë, intelektual të dështuar, në punës dhe oficer të politizuar, e kërcënonte me vdekje kandidatin në rast se ai merrte në kabinetin e tij Ahmet Zogun. Rruga ishte bërë kështu gjykatës për fatet e vendit. Partitë Demokratike kishin zgjedhur për zgjidhje hakmarrjen për vrasjen e Avni Rustemit. Ata kërkonin që nga vrasja e një sektaristi ekstravagant të përlignin një revolucion shoqëror, dhe në këtë anarki të përgjithshme, ata shpresonin, më në fund, që të fitonin një pushtet të pakufizuar. Por edhe Mustafa Kruja, firmëtari i deklaratës së pavarësisë dhe kryeministri i shtetit shqiptar gjatë pushtimit fashist, në kujtimet e veta vjen në një linjë me eqerem Vlorën. Opozita e shfrytëzoi deri në fund gjakun e Avniut. Të gjithë tokë, opozitarët u nisën për në Vlorë, tu e shpallë se në Tiranë s'kishte ma as siguri jete. Por shkaku e qëllimi i vërtet ishin me përgatitur një kryengritje kundër Zogut, qeveria që paralizue krye këput. S'ishte ma e zonja me marë as një mas kundër tundulluesve. Historia thotë se Shqipëria e pranverës së vitit 1924 ishte një kaos. Mëria për vrasjen e Avni Rustemit, e shfrytzuar nga opozita, shndërrohet në një kryengritje të armatosur, dhe më 16 qershor, opozita merr pushtetin pa organizuar zgjedhje parlamentare. Jashtë çdo imagjinate, Fanoli emërohet kryeministër me short. Fati përzgjedh atë përballë dy kandidatëve të tjerë, Sulejman Bej Delvinës dhe Qazim Koculit. Me gjithë rëzimin e qeverisë së Nolit, ringritjen e Ahmet Zogut dhe kalimin e viteve dhe dekadave, shembulli i Avni Rustemit vazhdonte të frymëzonte një pjesë të mirë të të rinjve shqiptar. Në kujtimet e veta, pasi kishte mësuar vrasjen në Prag të Ceno Kryeziut, punatit Ahmet Zogut, në korrik të vitit 1927, Zoj Xoxha, një nga baballarët e gazetarisë shqiptare, sjell një shembull shumë kuptimplot të ndikimit të aktit të Avni Rustemit në Paris. Ai bën këtë përshkrim vrasësit Alqiviadh Bebi, të cilin e kishte njohur gjatë kohës së rinis. Alqiviadhi ishte një xhuxh ma xhuxh, një pëllëm për mbi tokë, por shumë i egzaltuar. Donte të bëhej hero, kërkonte jetë shkrimet e njerëzve të mëdhenj. E kishte zili Avni Rustemin, që kishte mundur të vriste Esat Toptani. Më thoshte dendur, cili mund të ishte në Shqipëri si Esat, që ta vriste dhe të fitonte edhe ai emrin e heroit Avni Rustemin. Pas fitores së komunizmit, Avni Rustemi nisi të shihej si një personazh krejtësisht pozitiv. Madje në vitin 1954, Enver Hoxha gjykoi se duhet të ishte edhe vetë i pranishëm gjatë inaugurimit të bustit në sheshin që pas këtij momenti do të quhej Avni Rustemi. Por edhe pse gjatë kohës së komunizmit Avni Rustemi kujtohej dhe respektohej si adetar, që pas ceremonive madhështore të vitit 1924, varri i tij i trumpetuar si objekt i përjetshëm pelegrinazhi, ruhej në memorie nga shumë pak njerëz. Lajmi i fundit do të regjistrohej megjithse pa zhurmë në vitin 1982. Ishte pragu i festimeve të 28 dhe 29 nëntorit në qytetin e Vlorës, kur ministri i punëve të brendshme, Ekurani Saj,
kishte shfaqur interes për vendodhjen e varrit Avni Rustemit. Arkivoli Avniut gjendej në një dhomë varr në afërsitë të vend varrimit të Ismail Qemalit dhe në këtë dhomë varr, rreth 60 vjet me radhë nuk ishte futur asnjë pelegrin. Pas hapjes së arkivolit, siç provohet edhe nga kjo foto autentike, trupi Avni Rustemit rezultoi të ishte i pa dekompozuar. Sot, eshtrat e heroit të popullit Avni Rustemi prehen në varrezat e dëshmorëve. Historianët janë të ndarë, disa e shohin si hero dhe e vlerësojnë për vrasjen e tradhtarit Esat Pasha Toptani, disa të tjerë e shohin si vegël në duart e terroristëve politik dhe si vrasës politik. Ndërsa shqiptarët, të lodhur nga politika, keqëqeverisjet dhe shpërdorimi i pushtetit, shpesh më shpesh ndërrojnë shfaqjen e Avni Rustemëve të rinj, si zgjidhje të problemeve të kultivimit të tyre.